Në kallëzuar kështu si profesorëve, apo? E di, si Janisa hina shumë në prezantim aty Janisa. Qysh të dalë, apo do të ma shoqënesi kështu. Unë jam një koleksionist I pareve, ndryshe njihet si numismatika. Koleksionin ja kom fillu herët 15 vjetë I kom pas. Ka qenë interesant se me njerë mas luftës, njerëzit vishin ose u vendoshin banesa se ju kishin ndjek shtëpia gjatë luftës. Edhe njënë prej banesave erdhi dikush edhe I ka largu krejt mobiljet edhe sendet që kanë qenë në atë banesë. Unë si vogël me shoqëni të lujt, I pa çdo kartmonedha interesante. Një prej kartmonedhave të para, domethënë, ka qenë e Rusisë, m'duket. Parën koleksionin tem kam prej prafërsisht 130 shteteve. Kisha pasur me t'i kallëzu disa për pareve. Që hajde këto I këshirim. Këto që janë 1912-ës dhe 13-ës të Austro-Hungarisë. Njënë anë është gjermanesht e Austrisë, tjetrën anë është hungaresht. Kam edhe pare të Gjermanisë periudhave të ndryshme, për shembull kjo 1914-ës, bajge e vjetër është. Mirë po kam edhe pare të një periudhë bajge tërë Gjermanisë, që është periudha e nazizmit, ku me swastika I kanë pas pare. Këto pare, nështë ju kujtohen shumicës, janë markat që janë përdor para luftës edhe me njerë mas luftës. Këtë 5 markë kishin me siguri moshatarët e mi mundën me mbajt men mas shumëti, se ka qenë pare shumë atraktive për rinin para luftës. Këto pare I dini shumica, janë pare të Jugoslavisë, ku mrenda ditës prej 10 u vëshin 100.000 dinar. Inflacioni shumë I shpejt I zhvlerësoi këto pare. Tregojnë prindrit që me disa prej këtyne pareve para dite e ke marrë rrogën, mas dite e ke blevesh një çamçakez. Kam për shembull pare të Greqisë, periudhave të ndryshme. Një fakt interesant që e kom vrejt të paret është që sa ma të vjetra që janë, që është ma shumë detaje kanë edhe ma si vepër arti mundet mu konsideru se sa paret e reja ku veç e vendosin një figurë edhe e tregojnë një pjesë të historisë, por nuk koncentrohen edhe në dekore si këto të vjetra që janë. Për shembull, Shqipnisë, çto I kam të kohës kur kanë qenë të pushuar prej Italisë, 100 franga. Në tjetër anë e ke të shënuar edhe në italisht. Është interesant edhe fotografia Free the Nipple Movement tash është në vitet e fundit, në Shqipëni veç është bo shumë ma herët. Tjetër këtu ka Bolivisë, Argentinës, Eastern Caribbean, Seychelles, Guinea, Trinidad Tobago, Guyana, $1 milion me Barack Obama në brapa. Normal, këto nuk jenë pare banknot originale, kështu se nëse është për dekor në koleksion. Përveç pareve të vjetra që edhe eurove që na I kemë, shumë shtete kanë fillu me I prodhu edhe paret e plastikës, sigur kjo. Paret e plastikës janë interesant se mund është me I po kështu edhe kthehen prap në vendin ku kanë qenë. Një histori e di për paret e plastikës, Australia ka fillu e para mi bo. Ka qenë arsyeja se njerëzit kanë shku në plazh me pare në xhep në shorce edhe kanë hymë la edhe paret në stop janë damtu. Në Kosovë, një problem që I kemi na që mbledhin pare është se nuk mundemi me gjetë albume ku I vendosin paret. Çka bëjnë është I marr menyt e restoraneve, shkej ble menyt e restoraneve dhe I vendosim andej paret në meny brenda. Shpevreni këtu prej koleksionit që kom organizu është I kom vendos paret në bazë pozicionit geografik ku gjenden. Dhe arsyeja pse I kem vendos kështu është se një ditë prej ditëve, kur kem bashkë me 2 shokë tjerë që mbledhin një ecillon e banknotat, I kemi organizu, I kemi vendos krejt banknotat në tokë, edhe kemi bo formën, do të thënë formën e globit,
me banknota në bazë pozicionit gjeografik ku gjendet ai shtet në harë. Këto janë të Amerikës, vlen ala, Jamajka, Kanada i ka interesante, shumë ma jo serioze, po dohet si pare, mirë po e bukur në pa. Këtu po shohim domethënë jemi tu kalu ka Azia Perëndimore, do të Indonezisë dohen si bilete autobusit. Interesante është historia e kësaj banknote, ku nishi i periudhës të Gaddafit dhe nishi i periudhës mbas Gaddafit, ku revolucioni e ka shkarku prej pozitës. Kompare interesante të Tajlandës, këto të Kinës, bashkën fillu me i po disa banknota të Afrikës, shtete si Swazilendi ose Tanzania. Banknota që më duken mu ma jo kreative janë banknotat e Bosnës. Përveç banknotave, kam edhe pare të hekrit. Mirë po, nuk më duken interesant si banknotat për shkak se nuk kanë shumë dizajn në to ose ngjyra. Në shumicën e këtyre vendeve nuk kam udhëtuar, ose shoqëria ose familja e shoqërisë. Jo më di shumë i veçantë kur dikush prej familjarëve, të shokëve, veç mazgarë dhe kanë shku, edhe veç pse kanë dëgju pse unë e mbledhi pare, më kanë dhuru, jepi ati shokët që mbledh pare dhe kanë bërë deri te koleksioni ja. Shumë shokë ma kanë bo këtë pyetja, a kështë që një gatshëm me shit koleksionin, edhe unë e kam një frazë që gjithmonë ja u tham, kur mes pa buk, që atëherë isha s'paret, se janë qaqit veçanta për mu. Kam edhe këtu disa shtete të ndryshme që gjatë periudhës tyne ose janë zhduk, ose janë ndasë shtete, ose si rasti Austro-Hungarisë. Kjo tregon që sa fluide është edhe geopolitika dhe parja mundet me ta mësu edhe politikën edhe historinë edhe njëjtën kohë dhe ekonominë e një shteti ose edhe krejt botës në përgjithësi. Nëse pyetni çfarë qëllimi krejt këtij koleksioni, kisha mujt me thënë ndoshta që si qëllim e kam me i pas krejt banknotat e shteteve që ekzistojnë. Mirë po nuk kam qef mu ndalë vetëm të banknotat ekzistuese tani, po edhe banknotat në histori që i kanë pas ato shtete. Do me thonë, banknotat sa më të vjetra që është më të veçanta më duken, jo pse kam vlerë diçka, po ato nuk munden me u siguru letë sigur banknotat që janë në ekzistim edhe përdoren në ato shtete. 15 vjetë mu kanë dash 130 shtete, ma mërmendja edhe 15 vite tjera kanë mu dash me i bo banknotat e secillit shtet në botë që ekziston.